General Kadet, të kaluar me 100 e... Dhe shoqëria do të jenë multietnike, profesionale, në shërbim të gjithë qytetarëve, të paqes në Kosovë, në rajon dhe kudo që kërkohet nga Kosova në botë. Është një emocion shumë i madh, po besoj që po na kompletohet shteti edhe jena të gëzuar shumë, sidomos ato familje që kanë përjetuar shumë gjana në luftë, që kanë pas vdekje, konëse të humbur, për ata është emocion hala më i madh, po dhe për neve besoj që kena shumë mirë. Kosovë është një hap se do të jemi pronar të vetvetes. Do ta mbrojmë vetveten shtetin ton gradualisht, do forcohemi të mendimin e miqshëm, do të jemi një ndër shtetet më stabile, mendoj, në Ballkan.